Njihni ljudje i vredni lični studio, si moto na ljudje goja, in goja. Unë Gaza kam ndjekur në vazhdimsi gjatë krijimtarisë vet. Do thotë pesha e punëve të Gazmend Lekës, piktura Gazmend Lekës në koleksionin tim dhe pjesën kryesore të padiskutueshme. Gjithmonë kur shkon ke Gazmendi, befasohesh. Ke Gazmendi kalon nga një temë ke një tjetër, por të gjitha të trajtuara në nivel shumë të lartë artistik. Gazi është për mua i vetmi që ka qëndruar
fort në këto vite të mëdha të gjata të tranzicionit, ka mbijetuar me artin e vetë. Dhe ka dhënë shembullin më të mirë të qëndresës për publikun tonë. Ky është mesazhi më i madh që ai na dërgon edhe ne. Çdo njeri në konceptin e gazmendit duhet bëj llogari me jetën e vet. Çfarë bëri, çfarë la. Dhe ku është? Gazi ishte nga ata nxënës që bini në sy. Bini në sy sepse nuk ishte një nxënës i thjesht që ishte interesuar vetëm të mësonte raportet e ngjyrave, të mësonte si të kompozonte, po ishte interesuar që atëre që në vitet e liceut të shikonte përtej pamjes. Është kjo veti e Gazit që mendoj e shoqëroi atë gjithë jetën e tij, është ajo dëshira e tij për të gjetur rrënjët. Kjo lloj tërheqje mund ka ndodhur në vitin e 4 të liceut. Do kur kam qenë në lice, kontaktet që kam pasur, miqësia që kam pasur, njerëzit që kam pasur rrotull, pothuajse trajtojnë të njëjtën bisedë. Dhe unë mundova që të shkoj në mënyrë serioze drejt asaj gjëje. Kuptova që jeta ishte ndërtuar në dy momente, me momentin e saj horizontal dhe momentin e saj vertikal. Kjo pjesa simbolike mua mu çfaq si një arketip e cila prodhonte gjithë ngjarjet fenomenologjike që ndodhin më pas. Do t'i kujtoj Gazmend Lekës si në këtë territor jemi rritur bashkë, kemi qenë në akademi, kemi qenë në një, po themi në një kurs siç quhej atëre, dhe kemi parë se si rriteshim së bashku me gjithë kolegët e tjerë, jo vetëm për artin, por edhe me fizikun tonë, pra bënin një lloj transformimi të dal nga dal. Pastaj me Gazmend Lekës dua t'i kujtoj që kemi punuar bashkë në Kino Studio, siç e quanim, në Alba Film. Jam i gëzuar sot dhe më vjen mirë që më dha mundësia të flas dy fjalë për shokun, mikun, kolegun tim, Gazmend Leka. Me Gazin kemi punuar disa vjet kur bëm muzeon e erojit ton kombëtar Gjergj Kastrioti, i cili që e një nga, si të them, artistët më të mirë të ideimit të muzeut, por dhe të realizimit të tij. Unë e kam njohur Gazmendin kur isha ende shumë i ri, në vitin 1971-72,
kur Gazmendi ishte në fillimet e veta si piktor, i cili kontribuonte në revistën Osteni me skica me vizatime interesante që pëlqenin. Pastaj kam ndjekur, kam parë ilustrimet e prallave që ka bërë ndër vite dhe duke u njohur gradualisht edhe nëpërmjet shokëve, kolegëve që ka pas si Ilir Pojani e të tjerë, jam afruar ose jemi afruar dhe ai është bërë pjesë e koleksionit me një numër shumë të madh veprash, mbi 50 vepra domethënë që kemi në koleksionin e Gazmendit. Emri Gazmend Lekës mua më çon shumë vite, për të mos thënë disa dekada përpara, kur gjurma e parë që unë kam në kujtesë për Gazmend Lekën është në fakt një botim ku ilustrimet e baladave me personazh të eposit të Kreshnikëve, Gjergj Lezalia e tjerë, ishin të bëra nga Gazmend Leka. Ka ushqyer shumë më tepër ndoshta fantazinë se sa do ta kishte bërë këtë gjë vetëm teksti i thjesht, pa ilustrimet e Gazmend Lekës, të cilat në fakt kanë mbetur në memorje si gravura. Edhe ka qenë kontakti im i parë me ilustrimin e legjendave popullore përmes kësaj grafike. Artisti Gazmend Leka filloi ta ende origjinalitetin e tij me mjaft pasion edhe këmbgulje në vitet 1987-1988, kur realizoi vizatimet me penë të ciklit Legjenda Shqiptare. Kjo nismë e tij ishte një ndërmarrje e vështirë, por që e lejoi të guxonte në abstragimin e formave dhe interpretimin e figurave. Gjë që i shërbeu si një hap i parë dhe i sigurt në rrugën krijuese dhe origjinale të tij. Cikli i legjendave shqiptare i pasuroi artistit imagjinatën, i ngjalli besimin se mund të hynte i vetëm në brendësi të shpirtit të tij për të hulumtuar, zgjedhur dhe evidentuar idetë e fjetura, këndvështrimet e ndryshme të një realiteti të izoluar dhe absurd në Shqipërinë e viteve 1980-1990. Pothuaj gjysma e këtyre punimeve u bën menjëherë pjesë e koleksionistëve të huaj dhe shqiptar. Ishte era e parë që në Shqipëri hape një ekspozit personale në grafik dhe në vizatim me laps. Kam një kënaqësi të madhe që më jepet rasti që paraqitet dhe mikun tim më të mirë, piktorin Gazmend Leka, që është antar i shoqatës së piktorëve pavarur. Unë me të e befasuar nga niveli i lartë i grafikës së Gazit. Më thëna ishte një gjë që për kohën ishte një çudi e madhe. Unë e mbaj mend në fillim të viteve 90, kur ai ka bërë një ekspozit në Galerinë Kombëtare, me vizatime, kryesisht me vizatime dhe pikturë. Për ne të rinjtë e asaj kohe ishte gati sikur dolëm në një ambient tjetër. Domethënë, Galeria Kombëtare na u duk sikur ishim diku në ndonjë muze në jashtë shtetit. Në ekspozitën e parë të grafikës, unë nuk pata i prezentim me Gazin. Unë pash ekspozitën si gjithë qytetarët e Tiranës, po themi. Kontakti parë me të fizik, pra njohja personalisht, ka qenë nëpërmjet fotografisë. Ai vjen tek unë, thjesht fare, për të blerë një aparat fotografik. Kjo është njohja.
Nga viti 2001, pra gati nga 10 vjetë më vonë se sa njohje, po themi 8-9 vjetë më pas, i kam shkuar në studio për të blerë. Dhe unë bleva atë dashurinë e parë, si të thuash. Bleva grafika pikrisht. Pash rreth 250 punë. Për një kohë të gjatë, kuptohet. Dhe bëra një seleksion. Dhe bleva 80 punë. Vizatime dhe kryesisht grafik në tush, në bojkina. Pas kësaj ekspozite, artisti ekspozoi në mbi 160 ekspozita kolektive dhe vetjake në Tiranë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Francë, Zvicër, Itali, Turqi, Greqi, Kinë dhe Gjermani. Ishin vepra kompozicionale, ku hynin dhe dilnin figura njerëzore dhe shenjtorësh, figura nga Bibla, figura të mundimeve të Krishtit që ambalazhoheshin me afsh mistik, metafizik dhe ekspresionist. Ishte një periudhë që unë desha të villja atë që unë kisha ngrënë të gjithë jetën time. Të villja pa marrëdhur tur për atë që villja. Ne dim që populli jonë është një popull i vjetër, që kultura jonë është një kulturë e lashtë, e cila është e pasur me mite, me legjenda, është e pasur me fjalë të bukura, është e pasur me simbole. Të gjitha këto i kërkon Gazi me pikturën e tij, me veprën e tij. Vepra e Gazmend Lekës paraqet qartë fijet e padukshme të komunikimit nëpërmjet figurës, shenjës dhe prirjes së artistit drejt shuarjes së këtij kufiri. Në vitet 1995-2002, artisti eksperimentoi të pikturonte mbi suporte druri, një lloj si ikona, mjaft e afërt edhe e njohur për traditën tonë, të cilat piktori i diqte vetë mbi flak, duke patur brenda koshiencës së tij tragjedinë që psoi ikona në vitin 1967. Në këtë mënyrë, duke përdorur suportin e drurit, por me mjete bashkëkohore, Leka realizoi ciklin 7 vjeçar me tema kryesisht biblike, sociale e personale. Gazmendi në një sens më zhdukur pikrisht si ai kalorsi ose si ai murgu që sjell shkrimet e hershme të shenjta, palimpsestet e jetës, të qenies njerëzore, ontologjisë së saj, të raporteve të njeriut me hapësirën, me kozmosin, të raporteve të njeriut me kohën, kur koha universalizohet, shkrihet, ashtu si kundër dhe hapësira universalizohet dhe shkrihet, dhe piktura e tij gjithnjë më shumë më zhdukur si një kumt, si një kuvend i ngrohtë, intim, i bukur, i artistit me jetën, i artistit me botën, i artistit me historinë, i artistit me vetveten. Dhe po ta shoh në një rrafsh të përgjithshëm,
pikërisht këtu besoj se Gazmend Lega ka sjell jo thjesht risi në pikpamje formale të pikturës shqiptare, por ka sjell edhe shenja të reja, konotacione të reja, të mënyrës se si funksionon piktura, le të themi moderniste dhe postmoderniste. Ai kontraston, ai përplas, ai i jep një tragjik krijimtarisë. Një tragjik e cila ka diçka apokaliptike që lidhet në fund të fundit me luftën e smirës me të keqen. Pra, ky strukturim, i cili herëherë ka dhe një strukturim biblik, Gazi ka bërë personalitetin e tij. Më kujtohet ekspozita Fjala, ku padyshim performanca e tij, duke shënjuar në një mur dërras të zezë si simbolik, krijonte një marrëdhënie direkte me publikun, duke i dhënë kulturën e tij nëpërmjet komunikimit me publikun, po duke i dhënë dhe kulturën e tij nëpërmjet shënjimit, shenjës që niste me fjalën si fillesë, por që merrte një karakter, domethënë, më të gjerë, më të hapur, duke zbuluar shumë e shumë nga skutat e historisë së njerëzimit dhe duke i prezantuar ato si një testament të ri artistik, ku Gazmend Lega ka evidentuar gjithmonë këtë lloj krijimtarie dhe këtë lloj qëndrimi artistik. Piktori Gazmend Lega është më i koduar. Ta kuptosh pikturën e tij duhet të njohësh simbolikën, Biblën, kulturat e lashta dhe aktuale njerëzore, dhe njëkohësisht të jesh mik i veprimtarive të arteve pamore bashkëkohore, që gjithmonë më shumë po alternojnë filozofinë me artet pamore, filmin, muzikën, objektet dhe të papriturat e fantazisë krijuese artistike. Gazi është bën pjesë në grupin e atyre artistëve që e kanë ngritur artin shqiptar në një nivel fisnik. Ndoshta publiku mund ta ketë të vështirë për ta perceptuar ato tonalitetet e errta, sepse njerëzit në përgjithësi janë mësuar që gjën e errët ta lidhin shumë me melankolinë, ta lidhin me trishtimin, ta lidhin me vdekjen, dhe është shumë e çuditshme se në botën time ndodh komplet e kundërta. Ajo më duket më shumë rëndesë, më duket më shumë gravitet, më duket më shumë editim. Mund të ketë edhe pjesë të melankolisë, sepse njeriu ka frekuenca të ndryshme gjatë jetës vet, por po të bëj një barazim, do doja të thoj që unë jam një shpirt shumë i gëzuar. Kemi përballë një repertor shumë të gjatë krijimtarie, një repertor i cili impresionon, do thoja, publikun me një pasuri të jashtëzakonshme vepra, sepse Gazmend Lega është artisti për ekselent që është në kërkim të një bote të panjohur që Gazi e njeh në detaj, e sjell këtë detaj, e sjell këtë repertor të plot dhe na impresionon sa herë që shfaqet në skenë. Gazmend Lega është sot një nga artistët shqiptar bashkëkohor më të veçantë.
më të shquar dhe me cilësi artistike të niveleve të larta. Pikturat e tij janë si një ëndër e bukur, që kur e sheh me vëmendje, ndjen se e jeton. Edhe pse shumë gjëra janë të mjegullta, edhe pa shpjegime, ashtu siç ndodh në ëndër, por siç ndodh në ëndër, vazhdon të të pëlqejë ta jetosh atë realitet fantastik. Mendoj që Gazmend Leka është një personalitet i artit pamor, i ka dhënë artit pamor shqiptar mjaft, jo vetëm në një drejtim të caktuar, pasi që është përfundimi një shkolle dhe diplomimi në, po themi si një piktor, si një grafist, por i ka dhënë në shumë deg të ndryshme. Pra është multifunksional për sa i përket zhvillimit të arteve që ai ka bërë në sistemin tonë të artit pamor. Mendoj që Gazi është një nga piktorët në kuptimin e mirë të fjalës më ambicioz dhe që konstrukton botën e vetë me një mendim të qartë, ka një strategji figurative në kokë të mendimit dhe të asaj që do të arrijë. Kjo ndodh shumë rrallë tek piktorët, po ke Gazi kjo është e pranishme, si të ka si piktor tjetër. A i ka kryuar universin e ti, dhe në këtë univers a i shkreti sigur se qa kërkon. Nuk është aq improvizus i qastit, se sa mendon se çdo të arrijë në tërësi. Pra Gazi, në këtë koleksion piktorësh, kolegësh, Gazi padyshim është një nga zërat më të fuqishëm që ka piktura shqiptare sot. Si çdo njeri, unë kam disa frikëra, edhe një nga frikërat e mia, ose një nga anktet e mia është avioni vetë. Ndërkohë që kam një dashuri shumë të madhe për avionin që ngrihet dhe avionin që ulet. Domthonë është një fuqi shumë e madhe, domthonë instinktivisht brenda vetes time unë ndjej një fuqi shumë të madhe. Dhe rastësisht një ditë në studio vi, e kupton, dhe nga 2-3 punë që kisha ndërtuar me avionin, aerodromin ton, avion të mrekullueshëm që rinë ndërkohë që fshatarët aty afër të rreqin në demat, ato buajt e tyre etj. Thashë të bëj një avion që rrëzohet. Më pëlqente që ta shkatërroja një herë. Sepse gjërat fillojnë të ngjizin ngadalë. Nuk është se kisha një plan në kokë. Dhe ndërtova pikturën e parë. Dhe është shumë interesante që unë, atë ditë që unë kam filluar shkatërimin e një avionit, ose një dizastër, dëgjova lajmin që presidenti polak ishte rrëzuar në trevat ruse, Dhe ishte një lajm që edhe më shokoi, sepse nuk është shaka, domethënë që figura e parë e shtetit, domethënë të zhduket me gjithë familjen e vet, me gjithë këshilltarët e vet, etj. Dhe unë ndërkohë vazhdova punën dhe nga që kisha përgatitur në ekspozitën në Poloni, ndryshova komplet kursin. Thash, unë do ndryshoj të gjitha ato punë që zgjodhi,
unë do t'i ndryshoj, e do bëj një cikël me avionat, të cilët shkatërrohen. Dhe ndërtova të dytën, e të tretën, e të katërën, dhe dhe nga dalë fillojnë në mendjen time të formoj një bosht, një aks. Edhe thash, po mirë, dakord për ndërtoj këtë. Këto janë thjesht avion të cilët rrezohen, dhe duke pikturuar, duke medituar, më kujtua Ikarusi, i cili tentonte të fluturonte, të kapte diellin. Që në moshë të re, Gazmendi është quar për një talent jo të zakonshëm dhe për një punë të madhe këmbgulse. Gjithashtu është quar për një pasion të madh për kulturën, për artin, për filozofin, për religionin, të cilat mendoj që janë një bazë e fuqishme e artit të tij të mëpasëm. Gazi është një artist i veçantë në Shqipëri. Jo se ka më shok, por e vërteta është intelektual i vërtet. Për fat mirë punoja në Institut e Monumenteve në atë kohë dhe merresha me restaurimin e pikturës bizantine, ku Gazi kishte shumë interes dhe vinte shpeshherë në Kalan e Beratit edhe hapnin disa diskutime përballë pikturës së Nufrit, Nikolës. Më interesantja është që unë mësova nga Gazi që ti është piktor i mirë duhet të njohësh shumë gjëra, edhe Gazi ishte i tillë. Unë mendoj që kam arritur diçka, jam i kënaqur nga ajo çfarë kam bërë. Për më tepër kur arrita ta formuloja që të kishte mrapa edhe një logjik të ndërtimit, edhe u qetësova, dhe vazhdova punën time me një qetësi dhe brenda 2 muajve unë ndërtova 7 piktura, siç të thash, ndryshova komplet gjithë projektin e zgjedhjes që ka bërë Fatmir Miziri bashkë me kolegun e tij polak dhe mendoj të shoj. E fatkeqësia e presidentit me rrëzimin e avionit koncidon dhe unë për dëshirën time ja kam propozuar dhe Fatmir Mizirit që në qoftë se edhe ata kanë dëshirë, unë një pikturë mund t'ja u fal. E kupton, në shenjë kujtimi, në shenjë nderimi, në shenjë. Një nga ekspozitat ku mendoj që ka pasur një qëndrim vertikal, përsa i përket jo vetëm konceptit, po dhe mesazhit, ka lidhje me natura mortën. Është një ekspozit e cila e sillte vdekjen si një port të përteme, pra si një mesazh i cili lidhet gjithashtu me shumë kultura, domethënë antike, po dhe të kohës përsa i përket formës dhe mënyrës si ne duhet i qasemi vdekjes. Ishte një ekspozit e cila ishte kthyer një instalacion i tërë nëpërmjet pikturës dhe nëpërmjet disa personazheve të rëndësishëm të historisë njerëzimit. Ky format simboli dhe metafore tek ai e ka shoqëruar kudo, e ka shoqëruar tek simboloni, e ka shoqëruar dhe në ekspozita të tjera që ne kemi qenë bashkë, mund të themi udhëtar, dhe doja të thoja mbi gjitha që Gazmend Leka nëpërmjet artit të tij shpreh jetën e tij. Besoj se piktura e Gazit dhe grafika e tij përbëjnë një fond të çmuar të pikturës serioze shqiptare, me cilën ne mund të certifikohemi në arenën e sotme botërore, siç e ka treguar
shpeshherë dhe ekspozimet e rëndësishme të tij jashtë shtetit. Ka treguar që vepra e Gazit është një përfaqësuese e elitës së mendimit figurativ, vizual, shqiptar, edhe të shpirtit edhe të ekspresionit, por në mënyrën e tij, në mënyrën krejtësisht të veçantë. Tërësia e veprës së tij shtrihet në një kohë relativisht i gjatë, kështu që duhet u desh të kalonte shumë kohë që ne të kuptonim peshën edhe rëndësinë e saj. Pasi ajo nuk është një vepër e zakonshme, nuk është një pikturë ndërtuar e cila në pas të thjesht një emocioni, por është një vepër filozofike, një vepër e thellë konceptuale mbi tranzicionin shqiptar. Kohët e fundit, pasi ka filluar dhe një cikël tjetër, do t'ja kushtoj një miku tim, vllait tim, një njeriu që në lice dhe në akademi na ka frymëzuar, ne s'u kanë qenë në një moshë më të vogël, që quhet Anastas Konstantini. Dhe Anastasi ka bën shumë fotografi kur ai den peisazh. Edhe unë thash, do marr një fotografi të Anastasit dhe mbi këtë fotografi të vockët, unë do ndërtoj një ekspozit të madhe. Dhe dua të bëj një ekspozit në memorie të Anastasit, po jo të atij, të artistit që 24 orë të ditës i bën 26 orë. Mënyra se si e konceptoi punën e Anastas Konstantinit, mënyra se si e kontrastoi portretin e Konstantinit me punët pikturike, është vërtet diçka e çuditshme. Ndërkohë është edhe një nder dhe një omazh, çka tregon që një njeri talentuar nuk mund të ketë fare ndjenjen e përjashtimit të tjetrit. Përkundërzi, ka ndjenjen e integrimit të madh të artit pikturik. Aktiviteti i dytë i madh që kemi bërë në Gazmend ka qenë në Paris. Kemi shkuar në Francë para 2 vjetësh ose 3 vjetësh. Miqësisht atje na dhanë një galeri pa pagesë. Ishte një galeri që bën 10 aktivitete në vit. E vështirë për të siguruar. Mund të kemë bërë mbi 160 ekspozita, nga New Yorku, Bostoni deri në Pekin, por kjo ekspozit pati një të veçantë dhe të dukshme, sepse është një ekspozit personale e imja, dhe unë shkoja, si me thënë, me fuqinë e viteve të fundit, me eksperiencën e viteve të fundit, me konkluzionin e viteve të fundit. Ishte me 3 sallat të mëdhaja, dhe mbajti 24 punë të dimensionet të mëdhaja, gati 2 metra. Gjendja e përgjumjes dhe ëndrës të ndjek gjatë kontaktit me të gjitha veprat e tij të ciklit magjik, ku asnjë objekt nuk ka lidhje me njëri tjetrin dhe janë rastësor dhe të pakuptimt, ashtu si vetë ngjarjet që ndodhin në gjumë, ku ndjehesh se jeton çdo gjë me vetdije të plotë. Në ciklet e fundit, artisti është vetë i pranishëm në tablot e tij, duke dashur të na thotë se ai jeton së bashku me imazhet e krijuara të botës së tij magjike, piktorike.
Në një farë mënyre, ky lloj kontakti përmes librit më bëri që ta ndjek Gazmend Lekën si piktor, ta ndjek për së largu si pedagoge, dhe unë besoj që është një fat i madh kur një piktor me dimensione të thella si Gazmend Leka është njëkohësisht edhe një pedagog i fushës vet, sepse kështu siguron ardhmërinë jo vetëm përmes veprës, por edhe përmes formimit të brezave të rinj. Gazmend Leka është një pedagog elit i Fakultetit të Arteve të Bukura, ku padyshim ka një peshë specifike për sa i përket historikut të shkollës, sidomos pas viteve 90. Është një protagonist i rëndësishëm i gjithë transformimit të shkollës nga Akademia e Arteve në Universitetin e Arteve. Është pjesë e analizës programeve të studimit që nga viti në vit kanë qenë shumë të suksesshëm falë dhe kontributit të tij, i cili gjithmonë parë nga ai ka qenë një kontribut modest. Që unë ditën e parë që kam hyrë në atë akademi dhe deri më sot që ne po flasim bashkë, unë nuk e kam ndryshuar fare strategjinë dhe karakterin tim. Unë çfarë kam dhënë atëherë, unë e jap me të njëjtën dashuri, me të njëjtën përkushtim, me të njëjtën rretësi. Më pëlqen shumë kur një shkollë është një shkollë e formatuar në bazë të një piramide hierarkike, ku studenti është student dhe vjen të nxëjë, sepse pranoi është nxënës dhe student, dhe pedagogu atë gjë që di do ta transmetoj pa mbetje. Njohja me profesor Gazin ka qenë vitin 2014. Kanë qenë fillimet e mia atëherë dhe që atëherë mbaj mend përkushtimin e tij dhe lirinë që ai t'jepte për të qenë i pavarur që në fillime. Unë e falenderoj shumë profesor Gazin për çdo gjë që ai ka dhënë te ne dhe i uroj një jetë plot të mira dhe gëzuar ditëlindjen. Ku ka shkuar 1800 sa shkencëtarë, ta që kërkonin të antropologët, i thanë, për nga vini ju, i thanë tyre. Neve, ne vin nga ylli atje, edhe tërgoj Siriusin, po t'i përfitura, kush nga juve në një në tyre ka ngritë kohën qellë dhe ka parë qellën e vëmendje. Asnjëri. Neve shohim vitrinat e dyqaneve, dritat e makinave, qellën nuk e shohim dot më. Ata me miliarda yje thanë neve vim atje, nga i atje, dhe ata thanë, po bima, ai është Siriusi, në Siriusi kemi neve, është një yll që Siriusi. Jo, thanë ata, janë dy vlezër. Ky është vllai i madh, është dhe një vllai i vogël, pa ishte pa dukshme, i vjen vërdall këtij. Dakor, të keqin xhaxhi, nave, jemi në pasqyrë që shikonin veten tyre në pasqyrë. Tashti, në 1960-70, nuk e mbaj mend, u zbulua që Siriusi është yll dy fish. Janë dy hyje atje, është i madhi dhe i vogli që vjen vërdall Siriusit. Nga e dinin ata këtë gjë? Po e pas ja futën kot ata. Po, si ja futën kot për ato yllin atje, po ja futën tamam për Siriusin. Kështu që mundoni të jeni të vëmendshëm, atje keni të groposur diturinë e madhe. Mos thoni që jo, se kjo nuk bën, jo, atje keni, atje kërkojnë, nëse ka njerëz që duan ta kërkojnë në atë mënyrë, ka njerëz që duan gatshme, hyn në Google dhe shohin, jo, pashë skepse lodhet kaq shumë. Unë po tregoja udhëtimin tim se si jam capaluar, më jam bërë këmbët me gjak, dhe unë për ta arritur deri këtu, për ta kuptuar. Dikush më thot, po pse o Gazo ti thua që
pse duhet i besoj fjalës tate. Absolutisht mos besoni asgjë, jeni njerëz lirë, mund të merrni çfarë doni, unë tregoj eksperiencën time. Dhe unë nuk jam ai që kam shpiku këto gjëra që u thash unë, përveç asaj që po i tregoj. Unë jam si teli përçus, është ndes atje ke diga hidrocentrali, të lëshuar ujë, janë ndes turbina, teli përçus, ja u jep gjut mbi dritë. Kaq jam unë. Unë jam ai teli përçus. Po ja u thash mirë, jam teli mirë përçus. Po si ja u thash mirë, por ndërkohë jam dhe unë koshent për atë gjë që kam bërë. Jemi sinqert, jam dhe pak xhelos për ty. Jam xhelos sepse krahas pikturës tënde, ti je shumë filozof. Ti je një njeri që di për artin skenik, për teatrin, për kineman, më shumë se çfarë di unë për pikturën. Di për muzikën aq shumë sa ndjehesh mirë që edhe në biseda të lira, por edhe kur rrallë, na pëlqen të pimë një gotë raki, ti nuk merresh me boshllëqe dhe jetës përditshme, por për ato fletu, për pikturën, për muzikën, për teatrin, për studentët me shumë preokupim, për ecurinë e universitetit tonë me shumë preokupim, edhe kjo të bën një njeri që e do vërtet profesionin tënd, e do vërtet profesionin tënd jo vetëm si piktor, por edhe si pedagog, si profesor. Edhe njëherë të uroj me gjithë sinqeritetin tim, atë që ti e di, që të kalosh vitet të bukura edhe vite me krijimtarinë të ardhmen. Të përqafoj fort. Shumë gjëra nuk mund të shpjegohen dot këtu. Mund të ketë shumë gjëra që ti thot fëmijë, ai bishte çadë sa ti çfarë. Po ku ti më shkon, te në moment ku ti je sonambul dhe pikturon, thua më ka shtat. Po s'po shtoj drejt, po shtoj shtrem. Sepse vepra e artit është frymore me rjetë vet. Do ti do ta bësh atë? Në fillim ajo duket shumë si qenie amorfe, absurde, i kështu po flet nga ato në televizor. Bëhet më fort se Profesor Gazi është shembulli ideal për mua si studente, po mendoj edhe për gjithë studentët, shembull për të ndjekur. Mendoj është fiks ajo gjë që i duhet që na nevojitet neve studentëve për të ecur në hapat e tyre. Ju uroj profesor Gazit jetë gjatë, shëndet, edhe të vazhdoj të na frymëzojë edhe neve shumë. Është një shprehje që thonë që artisti nuk ka mosh, ndërsa vërtet Gazleka nuk ka mosh në krijimin e tij, sepse nuk shikon të themi atë harkun që në një moment çedon, në një moment bie dhe ndjen të themi përtesën ose ngopjen e artistit. Edhe një i dashur Gazi, urime pafund. Të këtu, dhe ato mund të tjera, po bëj një magazinë e modë, unë për këtoj, unë thjesht po i doja, sepse unë e pisha ke ekspozitat, e du të një intervista, një që vimi, shpjegimi që të kjepja. Gazmend Leka, në 65 vjetorin e tij të lindjes, vazhdon të kontribuojë në vendin e tij, Shqipërinë, që ai e admiron edhe e do aq shumë. Në esencë, frymëzimi, përkatësisht qenia dhe qenësia krijuese e Gazmend Lekës është fare e tokëzuar, e lidhur ngushtë dhe organikisht me tokën shqiptare, me autoktoninë kombëtare, me Shqipërinë e shenjtë dhe kozmike. Duke patur një prirje drejt zbulimit të së panjohurave,
Ai e drejtoi shikimin drejt shpirtit njerëzor, errësirës që e mbulon atë, me të panjohurat e mëdha të tij. Arti i tij, piktura e tij është një ritual. Ashtu si çdo besimtar shkon në ndërtesën e religjionit të tij për të bërë ritualin e tij, ashtu dhe Gazmend Leka përdor studion e tij në konceptin e një tempulli. Pra ka një metaforë të jashtëzakonshme mënyra si Gazi reflekton mbi situatën e tij të brendshme, mbi interierin e tij të brendshëm, ashtu siç reflekton pastaj edhe përsa i përket historisë njerëzore, historisë të artit botëror, duke na futur në shumë pika referimi nëpërmjet artit të tij. Kritikët flasin për veprat e tij të sotme, që publiku ndjek sot. Po unë besoj që ai është interesante fakti që për mua ka mbetur frymëzimi që Gazleka ka bërë me një pjesë të punës së tij, për të cilën ndoshta nuk flitet më sot, edhe që mua më erdhi përmes librit. Një uroj Gazit sa më shumë vepra. Ashtu që edhe ai lutet vetë për vepra të mëdha, për të mbajtur nivelin e lartë të krijimtarisë së tij. Unë do t'i uroj edhe një herë shëndet edhe gëzim në jetën e tij, edhe frymëzim edhe shpirt të lehtë. Dhe unë do t'i uronja që në këtë përvjetor të tij që të vijonte në këtë rrugë, të na jepte përgjigje për gjithë këto pikpyetje që kemi të gjithë ne për rrënjët e shqiptarëve. Qoftë gjithmonë ai që ka qenë, qoftë gjithmonë Gazi i mirë, i dashur, i talentuar dhe me shumë mjek. Unë sigurisht në studion tim u ri pothuajse gjithë ditën, domethënë 10-12 orë, në thonjza në atë vetminë e madhe, po nuk jam në vetmi, sepse jam me gjithë imazhet e mia që më vijnë rrotullt, që më përshpërisin, që më kërcënojnë, që më duan, etj. Dhe unë mendova që pikërisht këtë lloj peizazhi të studios sime, ku unë si personazh kryesor jam me trup edhe me shpirt, ta jepja kësaj radhë tek lutja. Dhe mendoj që lutja ime është si motër me lutjen e çdo kujt prej nesh, që lutet për punën e tij. Thank you.